Një 49-vjeçari para Burgosur në burgun e Korçës ka ndruar jetë mëngjesin e kësaj të mërkurë në repartin e reanimacionit qendror të qysotës. Aurel Sabriu ishte shoqëruar në Spitalin Rajonal të Korçës pasi ka humbur ndjenjat në dhomën e tij pas takimit me teatrin. Me rekomandim të mjekëve të spitalit, ai është transferuar dhe shtruar në reanimacionin qendror në qysotë për shkak të problemeve kardiake. I para Burgosur ishte arrestuar për dhunë në familje në maj të këtij viti dhe ishte transferuar në burgun e Korçës nga komisariati i policisë. Ai dyshohet se kishte ushtruar dhunë ndaj babait të tij, i cili pas 3 muajsh e ka vizituar në burg djalin e tij.